E kuptoj, por për gjitha këto, por edhe për mbështetjen që qoftë edhe çifti Clinton, Bill dhe Hillary Clinton, por edhe Obama dhe Michelle Obama i kanë dhënë Kamala Harris, duke të paktën deri diku si e mbyllur edhe gara kush do të jetë presidente. Në fakt u fol shumë që edhe nëse Biden do zgjidhej president, shumë shpejt ai do të rrihiqej dhe funksionet do t'i kalonin zëvendës presidentes. Pra, ka kohë që Kamala Harris përflitet si një drejtuese e mundshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kush do të jetë zëvendës presidenti duket tashmë një pikpyetje e madhe tek demokratët. Sërish, vërtet ka qenë një nga personat, një nga politikanët e cila është mbështetur më shumë ti sidomos nga establishmenti i Partisë Demokrate, mirëpo analistët thonë se ajo nuk arriti ta binte popullin amerikan si një figurë e cila kishte një rol të rëndësishëm brenda administratës Biden, pra ishte një rol të cilin ajo nuk e shfrytëzoi plotësisht sipas tyre. Pra ajo që duket se do të ndodhë në konvent, nëse do të shkojnë në konvent, është që duhet marrë shumica. Cili është roli pikërisht i atyre që ju përmendët, pra persona si Clintonët, apo Obamat, apo njerëz të tjerë të rëndësishëm, lider të partisë demokrate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Roli i tyre është sepse ata kanë një pozicion votuesi në konvent, i cili quhet superdelegat. Pra nëse janë rreth 3900 delegat nga i gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë dhe 750 super delegat, të cilët votojnë vetëm në raundin e dytë të konventës dhe vota e tyre është e lirë. Pra ndryshe nga ata që janë, le të themi, delegat cilët kanë marrë votën në primare për të qenë delegat në këtë konvent, ata nuk kanë nevojë për të qenë të lidhur pas votës së publikut, mund t'i japin votën kujt të duan. Tani për pjesën e dytë të pyetjes tuaj, ajo që thash pak më parë për kandidat të mundshëm për president vlen edhe për kandidat të mundshëm për zëvendës president, që do të thotë shumica e senatorëve aktual apo guvernatorëve aktual që kanë një profil të lartë brenda Partisë Demokrate, por sidomos edhe në publik, janë të mundshëm për u zgjedhur si zëvendës president në këtë bilet drejt kandidimit nga Kamala Harris. Kishte edhe thirrje, le të themi, disi ekstreme, nëse mund ta quaj unë, për shembull nga Aaron Sorkin, një shkrimtar i njohur hollywoodian edhe regjisor, i cili thoshte Partia Demokrate tashmë duhet të kandidojë Mitt Romney, pra një ish republikan ta marrë dhe të kandidojë. Pse? Sepse demokratët sot do ishin të gatshëm të votonin këdo kundër Donald Trump dhe Mitt Romney mund të marrë edhe vota republikanëve dhe të sjell këtej. Pra ishte një skenar i cili kërkonte të tregonte se ne jemi të gatshëm të bëjmë gjithçka për të ndalur Donald Trump, i cili është i vetmi që duket se është i pandalshëm edhe me armë, me sangun të dëshmuar. E kuptoj. Çfarë profili i duhet nëse marrim të mirë qenë se Kamala Harris do jetë nominuara për kandidatë për president të demokratëve? Profili që i duhet, duke pasur parasysh për shembull republikanët, profili i zgjedhur ishte i ri, pra ndryshe nga Donald Trump, që është edhe ai duhet të një moshuar, 78 vjeç. Nga ana tjetër, ishte një person që i fliste klasës punëtore, ndërkohë që Donald Trump dje që është një biznesmen i suksesshëm në Shtetet e Bashkuara. Po tek demokratët, çfarë profili duhet duke parë profilin që ka sot Kamala Harris? Shikoni, duket si një lojë fëmijësh, por në fakt votuesi shkon shumë me asocim, pra me asocim me vetë vetën, që do të thot ai do të shofte kandidatët pjesë të vetës së tij, që do të thot nëse Kamala Harris kandidon, atëherë besoj shumica, në mos e gjithë vota e njerëzve me ngjyrën e Shtetit Bashkuar të Amerikës do të shkojë për gjithashtu, vota e grave do të shkojë me shumicë në drejtim të saj, sepse ende nuk kemi pasur një grua presidente në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu, vota e minoriteteve do të shkojë për të. Pra, janë vota të cilat ajo në një farë mënyrë do t'i ketë të sigurta, po që në fakt janë edhe vota që pothuaj se janë në të njëjtin thes me votat e përgjithshme të demokratëve. Pra, nëse do dojsh dëmtoj Donald Trump, ajo duhet marrë në biletën e saj një zëvendës kandidat për zëvendës president i cili mund të jetë për shkakun guvernatori Newsom, apo pak më shumë konservator në qasjen e tij.
një burrë të bardhë amerikan për të identifikuar veten edhe ata të tjerët që aktualisht e identifikojnë me JD Vance apo me Donald Trump, apo mund të marrë për shembull ish kandidatin për zëvendës president Tim Kaine, që ka qenë kandidati Hillary Clinton, i cili njihet si një person që është thellësisht demokrat, thellësisht i majt, një person besimtar, i cili është gjithashtu një burr i bardhë. Pra, në që se shkojmë tek politika identitetit. Kështu që ajo do duhet të luaj, por sfida para se të shkoj tek zgjedhja e zëvendës presidentit është të garantoj nominimin për të qenë ajo kandidatja për presidente e Partisë Demokrate në konventën e demokratëve të gushtit.